Me pankarta në duar ku shkruanin mos i vrisni gratë, Ne Liridona, dashni dhe respekt, dhjetra qytetarë kanë marshuar në rrugët e qytetit të Shkodrës, duke dënuar ngjarjen e rëndë të ndodhur pak ditë më parë në Prishtinë, vrasjen e 30 vjeçares Liridona Ademi. Qytetarët bën thirrje për drejtësi për nënën e dy fëmijëve, ndërsa përcollon edhe mesazhet e tyre. Shpresojmë që mos ndodhin më, ai të marrin dënimin e merituar, jo në burg për me hëngër taksat e popullit, po ai të varet mes Prishtinës bele. Po cënohet identiteti jon kombëtar. Ne jemi këtu, ne sot jemi fal gruas, që ditët ujë shumë mirë traditat, kulturën, që ditët rrisë trima për të mbrojtë Shqipërinë. Ata trima sot po na vrasin. Mjaft. Të mashmë, ma të mashmë në kërë të gojë. Bilesme se popullë kena dhe një shpreje. Po me të rëpë, si sa i këtë që është dikur, se sa njerë i lip, a është tojmë ajtë të vretë natën, e të kjo anditën. Gruaj nuk duhet qitë si instrument. Ajo është bazë e familjes dhe duhet në shtetet vërësohet. Nga burri, nga shëqëria, nga qdo kush. Nësaj duhet të rikëthejt, në të tërsotme, vendi që i takon. Nëna e dy fëmijëve u ekzekutua me porosit të bashkëshortit të saj, Naim Murseli, i cili tashmë është arrestuar së bashku me dy bashkëpunëtorët e tij. Për këtë vrasje dyshohet se ai pagoi 30.000 euro.